ushtorin e parë që kam taku, e kam përmend në disa orë, në disa intervista, ka qenë Adem Jashari, të cilën nuk e kam njohur që ka qenë Adem Jashari. Unë tek kur e kam fotografuar trupin e tij, mu më ka rikthy imazhi i atij personi që më pat nal në atë udhkryqin vojnik brojtur i Qefës. Kemi qenë me kerë, e patë mbu një reportaj, patë mbujtë në Drenic, edhe kur nuk arrojnë, apatë nal, Abedin Regja, Sandokani, u afru të kjeri, në patë nal, unë e pëmë pas aparat në këtu, tha më zgabu me fotografu, kjo është mas një 10 dite që patë ndali imazhët e para të Hamzës. Pak me kalu në për fotografit e tuja, Visar, UÇK-ja është shumë ma e hapun, ma drejten me të thonë kogja pozuse me ty, kogja e shlirë, edhe para te që të e keni të përbashkët në fotografit e juja, e keni të fotografum UÇK-në kogja moderne. E duesh me pranu dhe me i kalzu njerëzë që s'ka qenë moderne në fillim. Edhe je prej atyne që e mojnë men, ti i kalzu ishe që ka me bo, edhe pse i ri, ti thyshe, ulma dorë, kur do shime ta qu këtë, dorën që shtu, edhe i thëjshë diqyrë si, ma ona është mos me një këta të hujtë, unë e pëtëm që këta të hujtë s'kanë qefat, aj, e ndrejke, e ullë ke duen. Shpesher edhe më përkëthim, aj, a fut ke me full aty, na jemi kështu, na jemi kështu, na ja këthëjshim krejt të tërsen. Shpesher ka ndodhë, po pe pranoj. Se ki kalëzu të vërtetën? Po disa fakte i kemi modifikua, se i kemi ndru, se... E për çka unë e po i kalëzu njerëzë? Fjalla është për momentet, ku ata thëjshin, Evropa është, lavire plak, kur Evropa, se... E nas kishim qef këtu në të hujba me thonë që kjo përna... Fron e knej, kishim nevoj për ta. Knej thëjshin, na to hajde, këtë thëjshin, ju jeni pisa, thëjshin këta. Dërzojmë orën deri në bashkimin e gjitha trojeve shqiptare, edhe kemi dhonë betimin edhe jetën, edhe na e këthëjshin knej... Drejta dhe njëri u të pëllup drejta. Po, shi qa, këto kanë qenë, na kemi qenë shumë të. Mirë, kadalj, se po menën që së kur gjoj, jo, po du me i folë qëto momente. Njo ka qenë dorën kanë fillu prej njëherë, dyherë, triherë që i ki thonë, i kemi thonë, ti pak, dikush pak, të tonë ka pak, kam fillu me hejtë. Pak i kemi thonë disa njerëzë që kam pas një farë vendimare pak matë madhe, që shtu i mazhe që po dalin, nuk janë mirë mu bo, edhe shumë shpejt. Ka orë për gazetarve, ajo inisiativë, s'ka orë prej guerilleve. Ngam, qaj qëndrim ka qenë i Koris edhe i Shqipnis. Dhe me thonë, kjo edhe në ka qenë tipike... Oke, ajo është një, e dyta, heqja e maskave. Kjo ka bo ndryshim drastik në qëto që fillove me thonë pares. Që t'ka bu nervës, kur ka ka nërdo e mesor për si ashti, Gjelberti pa qenë një pitë parve që të ike terorista janë. Kur i heken maskat, nuk guzëshim fort me thonë terorista. Unë e kom qenë në zyrën Amerikane, unë e kom punu edhe protestat, edhe 97-98, po më nëj në Prishtinë, kom qenë në zyrën Amerikane, kur pa dollë Gjelbardi, bashkë ka pasë edhe këtë Kristofer Hillin si këshiltar, edhe kur nuk arroj atë preskonferencë, edhe pa dollë, pa thonë, UÇK-ja është organizatë terroriste. Do me thonë, une, kur njërë nuk kom qenë ma indinjumë edhe maksi. Edhe që pa ta donë vetit dërtyrë... Se ki marrë qatë personalisht, atë punë? Shumë e kom marrë personalisht, se unë i kom pa edhe i kom njoftë. Ushtarën e parë që kom taku, e kom përmenë në disa arën, në disa intervista, ka qenë Adem Jashari, të cilë nuk e kom njoftë që ka qenë Adem Jashari. Unë tek kërë e kom fotografu trupin e tina, mu më ka rikthy imazhi i ati personi që më pat nalë në atë udhkryqin vojnik, brojtur i Qefës. Kemi qenë me kerë, e patë mbu një reportaj, patë mbujtë në Drenic, edhe kur nuk arrojnë, apatë nalë, Abedin Regja, Sandokani, u afru të kjeri, në patë nalë, unë e pëmë pas aparat në këtu, tha më zgabu me fotografu, kjo është mas një 10 dite që patë ndali imazhët e para të Hamzës, në fokus të Zagrebit, kër e të shënaj kështu bluzën edhe të regon armën edhe granatën edhe që terroristi shqiptarë, që të amë kuptan. Jënë konë aparati, shtetë nërë sërbë, dike me i, qashtu me i spin-off, me i dhonë fotografive dhe lojmeve, që na kena pasë mas një probleme shumë të madhë. Edhe me identifiku, edhe me i spjegu, edhe me i shti UÇK-n me na besu që qëta gazetarë nuk jonë këtu për me të qitë ty terrorisë, se qaj ka qenë barjera e parë. Unë e kom rrinë, i kom ka përcy 20 punkte ose 17 punkte të policistë, kur kom rrinë punkte në portë UÇK-s, në më dhonë sen i parë, kush gazetarë që mi kanë nëzirë armë të më kanë dhonë këthe o mrapa. Edhe o burë, se shaka dalë, se qërë nga, nuk jemi armë, adin nuk jemi këtu për me ju qitë keqë.
najljepši do kamera, në për syza, në për kimika, në për... Se, nga, unë e kuptoj, ata kanë qenë të rëzikume, dhe familja të në të rëzikume, na tash muj me bohaj gore, këto 25 vjetë mas, po na duhet mu këthy në atë periudën kur vetë identifikimi i një personit si pjestori që ishtë në dorët Kosovës, mm-hmm. A nuk ka qenë vdekje për to, po ka qenë vdekje për kitë familjen, mm-hmm. ose rokje, ose burgosje, ose torturë, dhe derin nuk e di, qëfar në masa, se ne kemi Unë i shoh ato fotografizot e këtë dite, ku e di çfarë gjendje janë liru njerëz pe stacionet e policisë. Nëse ka njerëz që mund malet më të vrasë me është interesant,